Është mbështetur kjo protest nga deputetë të opozitës? Nuk është se kemi pa deputet të opozitës, të paktën për atë sa kemi mujtë ta përcjellin e prej kur ka filluar marshimi, nuk kemi pa ndonjë deputet të opozitës, pra kanë qenë kryesisht student dhe qytetar, cilët, thëmë drejtin, ka pas edhe njerëz të publik, do të thaja që mund të i shohin shpesh në media, kryesisht analist, gazetar, që po ka shumë njën që janë bështetës të qeverisë e Zotit Kurti, për nuk është se e shpar dikush nga pjestarët e opozitës.